distanca në këtë çerek të katërt, aty Korea në parket tek skuadra e Benjar tentoi, nuk ka shënim, kapi topin Bruce, në anë tjetër Peterson. Bruce. Plus 21 pikë. Të dy 91. Oho! Hellë pikën e shtatë në këtë çerek të dytë ka Korea, në anën tjetër edhe njerë Peterson, gjenë koshin aty na de... Peterson për tre, ka realizuar. Cili arti i lejoj atje hapsin, nuk e mbylli mirë, në hava, por nuk tentoj, Peterson nga një situa. Shënon të treshe Josh Green, në treshe e pare e Ravecit, në anën tjetër. Peterson, oj. Shënimi i Petersonit i cili Unis. Sa për treshe kanë qëluar 2 nga 6 tentime, në anën tjetër, kemi një Prizreni 16, Arti Hajdari. Tyler Peterson e gjen atje për birohë. Eri Pejan i Prizreni 16, koha është për Greenin. I tashmë për 3 pikë është i pa fuqishëm Gjuzeli. Perisier. Vjen dhe rufita të topë, kulupita të topë. Po daloj, ja të vjen një Korea me një tentativë për 3 pikë, vjen Perisier të realizoj një 2 pikë, shë duke quar rezultatin 10-11. Karoj së rishë në...